Një njari e rëndësishme për mjekësin konferenca e dytë ndërkomtare trajtimet mini-invazive në neuro-shkendës dhe të zhvillohet në Tiran më 26-të në Plaza Hotel. Përveç ekspertëve më të spikatur të neurologistë dhe neuro nga Shqipria, Kosova dhe Macedonia, në të do të marim pjesë dhe figurat të shuara të neuro botërore, nër të cilët profesor Emanuel Hudart, shefi njësisë neuroradiologjis intervencionale në spitalin Lariboazie në Paris. Fokus i kësaj konferenës është trajtimi goditjeve në tru dhe dhimive kronike, si të mos atyre neurologike dhe migrenave. Goditje në tru janë shkaku i tret mbi madhiv dekshmëris në populat dhe shkaku kruesor i validitetin neurologik. Qëllimi është të rrisim djeshmërin bi këto qështje. Gjëtë konferenës do të diskutohet në biraset të komplikuar e të pacientove nga Shqipria dhe Kosova, duke ofruar zidhje dhe diagnozat të sakta. Do të prezentojmë dhe do të rajmë mendime mbi raste konkrete të pacientëve, të cilët i kemi examinuar dhe për të cilët kemi vendosur diagnoza dhe indikacione për trajtim në rast nevoje. Në bashpunim bashkëpunime, specialistën jo nga Franca, Spitali Amerikan, ka ngritur qendrën e stroke, strukturën më të specializuar për trajtimin e goditjeve në tru. Ky bashkëpunim mes Francës dhe Shqipërisë është i veçantë pasi Spitali Amerikan ka strukturën më të avancuar në neuroradiologji ndërhyrëse dhe të gjitha këto ndërhyrje që nga goditja në tru dhe deri tek keq informimet vaskulare cerebrale kryhen me sukses nga doktor Eugene Nesi i cili është specializuar në spitalin tonë në Paris. Pas suksesit të konferences të partë të organizuar në Prishtin në Mars, kjo edicion i dytë pritet të sjellë diskutime e të frytshme dhe specializantët e fushave të orëllës, neurokirurgjis, neurologjis dhe radiologjis, të gjithë interesuarit janë tëftuar të kontribojnë në këtë njarje të rëndësishme.